Në rrugën në gru dhe re është të i rritë njësis administrative e rethina në linjen elektrike, më pak se 2 km, janë instaluar për vitesh rreth dhe 10 transformatora i rorë. Lidhjet e tyre për një kohet e gjatë kanë ardhur duke degraduar se janë këthyre dhe në rezik për jetën e njerëzve, pa për mundur defektet e shpeshta që lënë pa drita grudën e rejë dhe disa fshatrat e tjertë të kësaj zone me mjera familje. Transformatorët e rorë janë në që ofrohen nga specialistët edhe për këtë nuk ka kundërshtime, por mënyra se si vendose në distancat e aferta me tokën, apo tek mjediset e shërbimeve publike dhe lënjë atyre për një kohë të gjatë në faktorët atmosferik i bëna ta shumë të rezikshën për njërsit. Transformatorët dhe elementet e tjerë në funksionin e tyre kanë këtë linjë edhe duken qartë se kanë nevoj për ndërhyrje me prioritet nga njësia o shejes në shkoder për të arritur sigurin e tyre teknike, në mënyrë që të shmangët reziku i rasteve tragjike, si dhe të rritet ga dishmëria rjetit të shpërndarje se energjis elektrike për zonën. Në këtë gjëndje që janë sot, është pak të quet alarmante, kur kemi të bëjmë me një rrug që është qarkulluar gjatë 24 orve pandër prerje, si dhe me qindrështë të pibanimi dhe njësi rektare shumë pransaj.